Në anën tjetër, Kosova do të jetë në agjendën e Asamblesë Parlamentare të NATO-s, e cila do të mblidhet këtë fundjavë në Sofje të Bullgarisë, me këtë rast Kuvendi i Kosovës synon të avancoj statusin e tij nga anëtar vëzhgues në anëtar të asociuar. Në njoftimin e Asamblesë thuhet se deputetët e saj mes tjerash do të vendosin për kërkesat e Maltës dhe të Kuvendit të Kosovës. RTK do ta ndjekë nga afër punimet e kësaj asambleje, ndërsa për të mësuar më shumë flasim drejt për drejt nga Sofja me gazetaren ton Arlinda Seda. Përshëndetje, Arlinda. Përshëndetje, Gjevdet, për ju dhe shikueset. Atëherë, Arlinda, nga kush përfaqësohet Kosova në këtë asamble parlamentare të NATO-s dhe nga ato që ke kuptuar, cilat janë mundësit që statusi i Kosovës të avancohet? Në fakt, Gjevdet, për këto tri ditë të realizimit të punimeve të asamblesë parlamentare të NATO-s në Sofje të Bullgarisë, Kosova sigurisht që do të përfaqësohet nga grupi parlamentar, pra nga grupi i deputetëve, të cilët zakonshëm e kanë vendin e tyre në realizimin apo në zhvillimin e punimeve të Asamblesë Parlamentare të NATO-s. Ndërsa sa i përket pyetjes tuaj, zakonshëm për vendime të tilla, të cilat janë jashtëzakonisht të rëndësishme, sigurisht do të mirret vesh ditën e hënë kur edhe do të flitet pra për statusin e kuvendit të Kosovës nga vëzhgues në anëtar të asociuar. Kështu të paktën është bërë e ditur në agjendën e dërguar të këtij institucioni dhe njoftimin për media të cilin veç e kanë konfirmuar. Çfarë mund të themi? Sigurisht që delegacioni i kuvendit të Kosovës tashmë ka arritur dhe do të jetë pjesë në këto punime të kësaj asambleje, ndërsa ndër temat kyçe dhe me fokus padyshim që do të diskutohet për Ukrainën dhe mbështetjen e saj, gjithashtu për punimet e samitit të NATO-s i cili do të mbahet gjatë muajit korrik në Washington. Të gjithë përfaqësuesit do të priten nga sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, po ashtu nga përfaqësues tjerë të lartë të NATO-s dhe nga ata të shtetit bullgar. Ndërsa gjatë ditëve në vijim do të jemi vazhdimisht në linje të drejtë për drejta, sigurisht edhe me përfaqësues të delegacionit për t'ju njoftuar për gjitha zhvillimet dhe punimet e Asamblesë Parlamentare e cila do të mbahet për këto 3 ditë radhazi. Arlinda, faleminderit për këto informacione. Ishte Arlinda Seda, drejt për drejt nga Sofja e Bullgarisë.